Prindërit e viktimave të rastit Mostra nuk i japin Fatime Fetajen dhe Gavril Bubeskin. Ata dëshirojnë që të dy prokurorët të vazhdojnë me prokurorimin e rastit se nuk duan prokuror të tjerë. Në seancën e sotme për Mostrën duhet të dëgjoheshin bombat, por kjo nuk ndodhi pasi siç tha gjykatësi Ognjen Stavrev, njëherë duhet të pastrojnë fjalët e pahishme dhe vulgare e pastaj të lëshohen për dëgjim. Ndërkaq seanca e sotme u anulua për shkak të situatës me Prokurorinë Speciale Publike. Avokati i palës akuzuar Nasser Raufi tha se Prokuroria Speciale ka selektuar bombat të cilët duhet të dëgjohen, mirë po pala mbrojtëse ka kërkuar që së bashku me të gjithë akuzuarit të gjitha incizimet të dëgjohen një nga një. Arsia për anulimin e seancës së sotme është jeni të njoftuar ju si mediume autorizimi që vë zonja Katica Janeva, prokurorëve special, që nëndët fizikisht, praktikisht, ipen të prokuroria e regut. Ju dini që afati për t'i dërzuar të lëndë është afati nga 3 ditë dhe arsia është me ndoj kënë vend nga në e trupit gjyqësor këtë në lojtë basi ende nuk ka kalu e kë interval kërkor për 3 ditëve dhe me ndoj këtë do të lejohet kë pun edhe për këshillit të prokurorëve kë këto lëndë fizikisht, praktikisht të kalu të prokuroria krimit organizuar. Raufi thot se edhe nëse lënda do të kaloj nga Prokuroria Speciale të ndonjë prokurori tjetër, asgjë nuk do të ndryshoj, duke shtuar se të akuzuarit janë të pafajshëm. Edhe avokate Asmir Alis Pahic pohoj se insistojnë që të dëgjohen të gjitha bombet me qëllim që të zbulohet e vërteta. Në biseda telefonike që dalin nga përgjimet jo legale dhe që janë dërzuar trupi gjykuës, do të insistojmë që t'i dëgjojmë të gjithë, që të shohim me qëllimin e vetëm, dhe të dëgjojmë se çka në të vërtet në ato biseda dhe që së bashku ta gjejmë të vërtetën për këtë rast tragjik që ka ndodhur para 7 viteve. Prokurorët e Prokurorisë Publike Speciale Fatime Fetaj dhe Gavril Bubevski edhe mëtej do ta përfaqësojnë lëndën Mostra derisa prokurori publik shtetëror Ljubomir Joveski nuk sjell vendim për kërkesën e djeshme të Janevës që të gjitha lëndat e PPS-s t'i kalojnë prokurorisë publike. Vrasja e 5 fish në liçenin e Smilkovës ka ndodhur me 12 prill 2012, ku mbetën të vrarë Kire Triçkovski, Filip Slavkovski, Cvetan Çackovski, të akuzuar në këtë rast janë Fejzi dhe Haki Aziri, Afrim dhe Agim Ismailovic, Sami Luta dhe Alil Demiri.